duke folur me profesor Petrelën në një nga shtëpitë më të vjetra të Tiranës, e lam bisedën pikërisht edhe ato që kanë shkruar mediat e huaja prestigjioze dhe unë do doja në fakt që ti merrnim dhe ti komentonin pak se kam idenë që këtu në Shqipëri shkuan pak si në qetësi, nuk ndenjen shumë në qendër të vëmendjes, ndërkohë që The New York Times nga njëra anë dhe Daily Telegraph kanë shkruar për një ndërhyrje të rrallë, gjithashtu edhe për shtëpinë, se të vinin këtu edhe të mos vizitonin dhe mos shkruanin për shtëpinë ishte e vështirë, po për një ndërhyrje të rrallë që juve keni kryer. A mund të themi diçka më shumë rreth kësaj ndërhyrje, profesor? Po, të them të drejtën, unë jam, më them, i dashuruar me Tiranën edhe sidomos me natyrën që ka që rrethon. Dhe si qytetari i hershëm kam atë që thot Joyce, që i thot në një letër vllajt vet, thot ku shkruajti Dubliners, për si më thon, them unë për Tironësit. Dubliners është një qytetarët e Dublinit. Janë ato 10 epikletët që thot Joyce. Që thot unë bëra detyrën time që Dublini të njihet ndërkombëtarisht. Se themi në etninë shqiptare, qyteti kryesor duan s'duan Shkodranët, Beratësit, Vlonjatët, Korçarët, është Tirana. Dhe detyra ime është që me botë njohur ndërkombëtarisht. Ose dëshira ime që u realizoj. Në sensi lart përgjegjësia që ta quash detyra ime. Po, e qartë, dhe them që e kam kryer detyrën time kur kam arritë që në faqen e parë të audiencës të vitit, sepse edhe aty e mësova nga këta redaktorët e New York Timesit që audienca më e madhe ishte 3 janari. 3 janari. Po, për New York Timesin sepse ishte parashikuar dhe biles ne e pritëm në tetor që dilte. Dhe kryeredaktori e ktheu dhe tha që ky është që më pëlqen si numër dhe du të nxjerrin në audiencën më të madhe që është 3 janari. 3 janari. Dhe ka dalë 3 janar në cover page, ky është pacient shqiptar, Shqipërisë nuk i ka ardhë në i herë në historinë e vetë që të jetë në cover page, për asë një arsye, dhe kjo shfal një neurokirurgu anglez, i cili preferoj që une kam mikë, dhe koleg, i cili preferoi që operacionin ta kryejnë në Shqipëri. Dhe krahas operacionit u përshkrua dhe Tirana si qytet nga Karlove Knozgard, që është një nga shkrimtarët më të njohur sot botëror. Po neurokirurgu përveç faktit që është një mik juaj, pse zgjodhi Shqipërinë? Atë e diej, mund t'ja bëni atë pyetjen. Se mjekësia shqiptare ka plot probleme dhe kritika. Aty është... Dhe të zjedhë Shqipërinë është pak... Ajo është e vërtet në atë që thoni ju, pjesërisht, por që përsa i përket neurokirurgjisë, atit kur i është propozuar nga New York Timesi, për ta krye operacionin në Londër, a i ka sugjeru, jo, unë do të preferoj që ta bëjë në Shqipëri. Dhe ishte një operacion që krye për herë të parë në Shqipëri? Po, për herë të parë. Për herë të parë? Parë në një pacient zgjuar. Në një pacient zgjuar. Çfarë u bë konkretisht? U hoq një tumor në dy pacient. U hoq një tumor kur pacienti ishte zgjuar. Si mund bëhet kjo? Realizohet. Po derisa ka dalë këtu. Do të di diçka. Në New York Times është, dohen që është... Mund na tregoni një kuriozitet të vogël lidhur me këtë, si mund të ndodhi që pacienti të jetë zgjuar? Po, dhe mund të ndodhi se, e tumorit. Po, sepse truri është organ që drejton dhimbje në të gjithë organet e tjera, por vetë nuk dhëmbë. Kjo ishte shokuese, tani. Dhe tarisht të bësh çarjen e kokës? Po. Pa asë një lojë mpirje jo, lokale? Ajo, lukura e tjera, natyrisht që mpihen. Edhe kocka, ka terminazim, ato mbetjet, ato që quhet fundet e nervave, edhe ajo dhëm, edhe shtresa që mbulon trurin, kurse truri vet, ne për të, si të thush, për të ruajtur zonat, se për shumë, tumori mund tjetë në afërsisht në zonën e të folurit, në zonën e dorës, ku komandohet dora, këmba tjera, ti për të ruajtur integritetin e kësaj pjesë që do ta mbrosh, e kryen kirurgjinë zgjuar dhe ndërkohë e pyet smurin, çfarë po ndjen? E ndjen dorën, se ndjen dorën, e ndjen dhe në moment që ti shef që ai për shembull ka një
një deficit të gishtave, ti e ndërpret atë heqjen e tumorit aty dhe kalon në një plan tjetër. Dhe kjo është e përshkruar këtu në 8-9 faqe. Duhet guxim për të kur në rastin e pacientit për të vendosur për të marrë përsipër? Po, natyrisht. Duhet, domethënë që të përgatisësh mirë tumorin, që ta pranoj. Dhe këtë ne kemi arrit në sajtin një ekipi, sepse unë kam pas edhe këtë elektrofiziologjistin që është Floridashin, i cili i përgatiste në mënyrë shkëlqyer tumorët. Kemi edhe përkthyes të dy librave të Henry Marshit në Shqipëri, në Shqip, Mos bëj dëm, do ju pyes pak edhe për këtë, po doja të qëndroja pak në faktin që i listuar si njëri ndër 100 neurokirurgët më të mirë të botës, por që gjithë veprimtarinë e vet e ka ushtruar në Tiranë, në këtë mjekësi për cilin, domethënë, dëgjojmë gjithë kohës të mira, të këqijat, mungesat që ka. Keni ju kritika për sistemin? Tani, unë kam ushtru, s'pari kam ushtru në Francë. Kam ushtru, edhe kam punu ati, kam punu edhe me Robles. Nuk është se kam qenë këshu vetëm për të shku për... Për specializime, apo... Që mund të shkosh e mund të mos shkosh të ke këshu. Kurse kur punon me Rob, do punosh nga mjesin darkët. Për sa vite? Kam punu rreth gati i vit, dhe se. Kështu që... Aq më tepër duke patur dhe një eksperiencë në një vend të tillë mund të bëhen shumë më mirë pasaj krahasimet me vendin. E natyrisht, pasaj aty vendimin që u ktheva në Shqipëri kanë qenë dy arsyet. E para që e mendojsha shumë të vështirë ekzistencën time jashtë familjes, prandaj thema se ai filiacion i babës tim, nuk mund ta abandonojsha babën, sidomos kur kishte psuar një smundje. Dhe ishte egoizëm shumë i madh. Edhe plus që kjo Shqipëria ka i qikë më të për dil. Dy edhe të manë më mirë të e për në humor. Kjo është naturale. Këte e themë edhe për shaka këshu, por ka edhe jo të vetën. Klima mesdhetare për shtate më mirë për ju. Absolutisht. Kam një kolegu në timur në francesë të shi që ka herë kur ndahemi, kur shkojmë në këto mledhjet e shoqat e kësajt e akademisë atje. Edhe i thamë, të shi po këthejmë, a thot i lumi ti, po këthejsh në dilun, po i ki thot atje, thot në gri, thot. E ndjen, sepse edhe i ka pasë në gri. Po të këthejmë të kritika që mund të keni juve për sistemin e shëndetësisë? Të shi, nuk ka sistem në botë, në mjekësi, që nuk mund të bësh kritika. Mund të mjesish ka gjitha. Mund të vinë në sistemin shëndetësor nga më të ndryshmet. Në thënë, spari në... Ajo ku unë i mëshoj fort të sajt, është ne qalem shumë në edukim. Anët e tjera unë nuk më themë, sepse nuk kem unë që bëj pëshoj shifrat e këto tjera, sepse ato janë punë ka organizmat specializuar që i trajtojnë e gjitha. Ajo që është më e vështira dhe që ne me zorë po arrim si shoqëri dhe nuk po arrim ta kuptojmë që mund të jesh shteti më i pasur në botë, por je i pasur në qoftë se je i pasur në edukim. Mund të kesh në tokën shumë të pasur, po ke shtete sot ekonomikisht që mund të flasësh, që kanë rezerva të mëdha, ashtu, por janë jetojnë në mizerabilitet sepse kanë edukimin për tokë. Dhe ky është ajo që mund të them, pushteti për mua është i korruptuar në këtë drejtim. Ka qenë i korruptuar gjatë gjithë kohës. Nuk ka pas një vëmendje të mirë në edukim. Sa i përket edukimit, megjithatë, këta studentë mjekësisë, se duat mbetemi gjithë kohës në mjekësia, këta studentë mjekësisë po kërkohen, po ikin jashtë. Si e shikoni juve këtë interes të tyre për të ikur në Gjermani? Jo, ai nuk është interesi se duan të ikin ata. Aty është puna që është një treg i madh europian sot dhe mbas Gjermanisë do të jetë Italia, sepse janë popullata që po plaken. Dhe llogaritet që ato popullata që po plaken nuk kanë më infermier dhe mjek për t'i kuru. Dakor, po marrin edhe nga Shqipëria. Po pra, po marr ato do po marrin nga Shqipëria, do të marrin nga Ballkani, do kanë marrë nga morën nga Siria, nga s'do të marrin. Nevojat në Itali janë për shembull për 100.000 infermierë. Që nuk sistemi i tyre arsimor nuk i mbulon. Nuk i mbulon. Ku do t'i marrin? Do vinë të marrin në Shqipëri, sa do prodhosh ti? Po fakti që kërkohen nga Gjermania, nga këto vendet e Europës, duket si një garanci për cilësinë e prodhimit ton. Dgjoj, ai të fut në sistem.
Të merë pasaj dhe të... Unë kam, të shë, për për të nga infermierët që kam atje, që kanë qenë të duku me gjithë, kanë ikë 80%. Ka prish dhe punë këtu? Por natyrisht, sepse unë kam hargjuhe për edukimin, ne harrojmë që për edukimin e tyre kemi pagu taksat. Pikërisht. Ne kemi pagu taksat. Mase kjo mund të ketë një këthim mbrapa, sepse Gjermania të tje për infrastrukture tjera. Ka një farë marveshje që është midis edhe kandidatëve për Europën, nuk po themu të shumë atë. Por që praktikisht, infermierët që shkojnë kanë marë edukimin. Atje, ata i fusin sistem, edhe i kanë vu një grad A, B, C, tjere, dhe i provojnë. Nuk e kanë marë si nul edukimin në Shqipëri. Qartë. E kanë marë, po i kanë fut në sistem, dhe në bazë sistemit ata i japin edhe prioritetin se ku do punojnë, dhe pastaj i japin edhe mundësit pastaj që t'integrojnë familjarisht. Për shumë ato shkojnë, po shkojnë pa fëmit. Pa. Që është një problem tjetër, se të shi sa e lamat e punë e fëmive. Bisedën, arsyeja për cilën u kthyet nga Franca. Vetëm një gjë t'ju them, unë gjatë luftës dytë botërore, kur u bombardu Londra, u futën fëmijët i largun në fshatra, dhe nuk komunikonin me familjen. Dhe aty ka pas një pjesë të këtyn e shqetësimeve që lindën në kur u rritën, që u bën adult. Për shkak të kësaj... Po, natyrisht ka psikologjia, nuk është një gjë që ndërpritet kështu, si sirtar, pam, edhe është një vazhdim që të dhe fund pasaj ti merë produktin final kur ai bëhet adult. Profesor, të mbetemi pak tek marrëdhëniet të tuaja me politikën. Thuhet që jeni mik me Sali Berishën, është e vërtet? Me Sali Berishën unë kam qenë që në specializim, kemi qenë në Paris, edhe që ka qenë edhe për një kohë, ka qenë edhe profesor im. Po pasaj ka vjuar si misi, fakt... Po natyrisht janë disa gjare këtu, vëndet e vogla që janë vëndet tribali, i ruinë këto relacionet që njerëzit e ku ke jetu, komshiu, njerëzit e afërt që duhet besimit, dhe njerëzit që ti ke punu, që i ke njoft, që i ke trajtu si shoke, si miqet gjithë. Këto bëhen të këqia në vëndet e vogla dhe tribale, kur këto futen në rjetat e korupcionit. Aty është e këqia këtyre. Në shtetet e vogla. Në shtetet e vogla, në shtetet që nuk kanë arritat civilizimin në aty. Por këto kanë funksion, edhe në Francë, për shumë, t'ju them një shëmbull, për shumë, ka qenë një kryetar bashkije në Gaston de Fer, që njëti 37 vjetë. A i e mbjetoj, sepse ishe si pun një Shqipërie e vogël, sepse a i u lidhë me gjithë, a i zgjidheshe nga mafia, nga gjithë, nga këto gjithë, a i dhe mbjetoj në gjithë atë, sepse ishin këto pjesët tribale dhe shoku, miku e gjitha. Unë po them që, duke jetu në spitalet, duke qenë, e ka qenë nga një nga shokët edhe. Ka ndikuar kjo pasaj në karjerë, në reputacionin, në një loj, po themi, avantajimi përsa i përket. Dijoni, avantajimet janë kur ti i kërkon një post, kur ti i kërkon një ashu. Ajo që unë kam ba, kur ka qenë kryeministër, unë i kam kërku që të më rregulloj shërbimin, duke i kërku që të bëj një shërbim teknologjikisht njësoj si në gjithë Europën. E bëri? Po, praktikisht është kjo. Kjo e vërtetën. Se po mos ishin ato mjete, nuk bashkë. Ashtu si që kam kërku dhe për të marrë rezonancën e parë në spital, kam pas kurajon të shkoj tek Ilir Meta kur ishe kryeministër. Dua rezonancë 1.5 Tesla në 2010. Dhe u realizun në 2010, në 2001. Dhe u realizun në 2001. Rezonancët e tjera kanë arë në 2011 në Shqipëri, me gjithë se kam qenë mbrapa projektit për ta realizu. Që të mos mbeteshin regionet e tjera pak shumë. Kemi ndërtu atë rrjetin bashkë me ministrin Cikuli, që rezonancat të shkojnë se ti ke projektin, dikush e ka projektin mendje.
se kanë realizuar ministrat të tjerë mbrapa, është tjetër problem. Po kush është ai që e ka iniciu? Ashtu siç kam kërkuar kryeministrit aktual direkt përballë, kështu që unë dua rezonancë 3 Tesla. Që është makina e fundit, nuk mund të them por e fundit për spitalet sot, jo për kërkimet, që unë të kuptoj më mirë se si janë, se si do zhvillohen smundjet e trurit ose si mund zhvillohen operacionet ashtu, edhe që besoj që për një muaj e futet në do të futet. Duhet mos harroni që kam kalu periudhën më të vështirë të jetës time kur jam nis me one way ticket në Burrell. Bilet vetëm për një drejtim. Dhe ajo hapi tjetër ishte mund të ishte Burgu i Burrellit. Në Burrell juve ju çuan si për internim? Jo, nga spitali, atë se natyrisht unë kisha biografinë ashtu si delet e zeza gjithë. Kur vinte radha, un kam qenë me fat herë të parën që shqyqyr që arrita të futem në shkollë, se kushit e mi së futem në shkollë, që të vazhdoj studimet. Po në Burrell thjesht ju çuan në spitalin atje? Jo, jo, na hoqën nga spitali atëherë. Kur u bë një nga ato valë të burokracisë, natyrisht kapte ty të parën. Dhe shkuat atje? Edhe çuan atje me one way ticket, o, që mos u kthem më mbrapa në atje. Pa po thoni që keni kaluar vështirësi shumë më të mëdha se sa këto që mund dalin tani rrugës. Tash as bëj përshtypje fare. S'bëjmë përshtypje. Të dish asnjëherë. Jam atë i kam ashtu. Më konsideroj njerëzit në bazë të vlerave dhe meritokracisë. Ajo më bën të jem. Ju vazhdoni të jeni aktiv, ju shkoni në punë, moshën e pensionit e konsideroni? Unë jam, do të ka një, pat një studim të shi që nëzorën këta italian, po që ishte bërë përpara dhe në Amerika, që funksionet kognitive, që onë si që vepron truri i njeri u në gjithë, pas ka ndryshu. Në fakt, ka qenë një studim përpara, ka qenë i bërë nga Amerikan, po këta nëzorën të shi para një imu italian, që thanë që korespondo ka mosha sot kognitive në Europën përëndimore, e një, në qofse në vitet 80, një 65 vjeçar ishte i do të thonë fired, po thonë, korespondoka me 48 vjeç në vitet 90 e, do të thonë në vitet 2000, do të thonë 2010. Kjo ishte shumë inkurajuese, por në fakt vedre, sepse ka ndryshime shumë në cilësinë e jetës, në si të thosh në gjithë këto çfarë ndodh për shkak çfarë ndodh në njerëzit kur kanë trajtojnë mirë hipertensionin, trajtojnë mirë diabetin, pavarësisht nga fjalët që flitet në këtë, por kanë ndryshuar edhe e kanë bërë. Ajo që quhet smundshmëria nga këto tjera që vijnë të moshës tretë dhe është konsideruar si moshë tretë mbi 75 vjeç. Sot mbi 75 është moshë. Futesh moshën e tretë, ajo që ka qenë për në vitet 20-30 vjet përpara ka qenë mbi 60. Kështu që un praktikisht vazhdoj atë aktivitetin tim dhe nuk brengosem shumë se mund të ketë ka ato rregullat dhe ligjet që janë, se do t'i nështrohesh rregullave që ka shoqëria sepse aktivitetet sot janë nga më të ndryshme. Nga më ndryshme dhe për jo vetëm për sa i përket profesionit, por ka aktivitete që janë pasionet tuaja, si kaloni për shkak fundjavës. Hobit janë të pa imagjinueshme sot. Merrni me aktivitete fizike? Unë aktivitet fizik që bëjmë kryesisht, si të them drejtën, atë që shumë të tjerë e quajnë kështu, por eci shumë kam. Do të thonë bëj zakonisht rreth 7-8 kilometra në ditë. Në ditë. Po. S'përdorni makinë? Makina përdor rrallë, vetëm për tu kur ka në një shumë distanca më të larta. Mirë, po kjo kam përshtypje në shetësja e përditshme, pra që ju për të shkuar në punë, për gjitha këto. Po përsa i përket fundjavave? Apo ditëve të pushimi, ditëve të festave, cili është një aktivitet juaj preferuar? Të vizitoj gjithë këto vendet rrethërot të Tiranës. Malsinë e Tiranës. Tiranë si tipik, normalisht. Malsinë e Tiranës, Bendar, gjithë regioni i Bendës që është mbas Dajtit, që është kaq i injoruar nga gjithë komuniteti urban që është këtu.
Kjo është një perlë, është gjithë, po të shkosh nga buvilla, të shkosh ketë, gjithë këto tre shenjtë, shënpali, që është shupali që ju themin, po është shënpali në fakt, që është shën Nikolli që vjen vjetë, që vjen shën Maria, shën Gjergji. Janë gjithë këto zona e bendës, e gjithë që delë pastaj këtej në Klojk, në Korë. Po ju si shëtisni gjitha këto? Mos më thuaj këshu ecje. Do t'ju tregoj historinë kur qenë Burrell. Kam ardhur nga ajo zona e Xhibrës, që është kufiri mas, ku ngjitesh, është Keta, pastaj vjen Xhibër Hanzi për Muris. Dhe un kam ardhur nga Burrelli, kam ardhur në Xhibër, atë kam nejt atë në kështu në një ambulancë atje dhe kam ardhur në këmbë qershor. Nga ajo, që ishte rreth një 6-7 orë derisa arrita në Shqipal. Një natyrë mrekullueshme në Zvicër, domethënë unë nuk e di, nuk ustoj shumë, më mirë më pëlqen të ustojmë në divan, kur thonë, në do të marrë internetin edhe të ustojmë Google, dhe jam shumë më i kënaqur, se sidomos është i Google-i me atë pasionin e gjeografisë ma kënaqë, si të thush. Dhe këto që natyrën e bukur që ka atje, faunën e Tiranës, e asaj që mundohem, ka një libër të akademisë vjetër që është bërë nga një tre pasionant të asaj kohë, nuk është shumë korrekt në ato gjetjet e këtyne bimve që janë, po ku gjej mundësin të shi. Po kuptoj që juve duhet ju konsultoj më shumë Arion Veliaj për këto guidat e Tiranës, që të bëhen guidat normalisht për turist që vinë t'i konsultojnë më shumë. Ajo dhe ishte gjeja më mirë. Kur të vinë atë moshë tretë që të bëjë guiden këtu brënda Tiranës, që të tregoj ku janë ato gjithë rrugët e vjetra, shpite e vjetra, gjithë i kam treperume. Jo, flasë jo vetëm për Tiranën këtu, flasë edhe për gjithë të ecje që bërë njuve, rrethe për qarkë Tiranës. Këto rrethe rrotu, Tirana ka shumë gjarët bukra. Ja, vlenë edhe me i shëtit. Shumë, pjesa më e madhe, unë nuk e ditë, e kam thonë dhe jërë tjetë, shkoj edhe të herë në Vjenë, përse drejqin për në Vjenë, o të shi shkoj jeto atje, dhe ashtu, qarë, një shkove herë, dy herë, tre, o dhe jetosh pëstaj. Po që ka të bukur Tirana, po shumë janë të na vinë mishë njërës, që mund të sugjerojmë neve që të vizitojnë në Tiranë? Plasim në këto Tiranën brënda qytetit. Pak provokim. Prapse prap, pavarësisht se është ashtu. Se këto vilat e vjetra që kanë qenë të gjitha, që një pjesë nuk u ruajtën të gjithë, që e ka thënë ky Bernd Fischeri, e ka thënë në një nga intervistat. E tha që se e ka njoftë Shqipërinë përpara 90-s. Sa keni bën ndryshime të bukura, keni bërë këtë, keni bërë atë, por keni bërë edhe një gjë që keni prish vilat e vjetra. E ka thënë hapët, e kam parë para një viti, një gjysmë. Që do kështë pas në atje. Për shumë, ajo që ka qenë edhe që do të kishtë mbet një simbol, ajo është... Cila? Si të thëmë, zemra e Tiranës që ka mbet. Që të shi nuk ke se qartë ti të jeshu. Ajo ka të shë për shumë, gjithë kjo pjesa e pazarit vjetë do të kështë qenë rimodelu për mu. Pazarit vjetër? Pazarit vjetër që është këtu. Çdo qytet ka pas pazar, ne vetëm një rrugë ka atje në Kruj atje që është edhe atje shkojnë gjithë turistët për të pa ato dyqanet e zejtarëve etj etj. Ajo po të kishte qenë një mundësi që të ristrukturohesh siç e kanë bërë. Tash nuk ka qenë një pazar që sa them si katedrali e Dresdenit që u prish se era bombardimi gjatë luftës dytë botërore dhe në fund Gjerman një lloj siç ka qenë. Tull e prun tamam. Sepse ishte një vepër arti e shekullit 14-15. Se shi, po të dush ti rrugullash gjatë, shi këta e në këshu, këtë andranë. Se si mund t'ishte të bërë në përëndrat e një Tiranë si që e kishe dëtyrë, ta bëje të njohur Tiranën, e quaj e dëtyrë, normalisht. Një njërë është, ajo që, unë nuk po thëmë, unë isa nga kjo letra e Joyce-it që i qënë Stanislasit, vepër e vetë, po e shkruj këte, Dublinersit, Tiranësit, Dublinësit, po e shkruj, tha, për të bërë, tha, njoftur, tha, qytetin tim, tha, Dublinin, tha, për të nxjerë në... Një pasion tjetër, ka një vit që neve morën vesh, ishte dhe përkëthimi. Sollët në Shqip, mos me bëtë dëmë, mos bëjtë dëmë. Da, qërë. Ishte qështje, do më dhënë se vlente të sile kjo
ky libër në Shqip, apo ka edhe pasion, po themi që lidhet me përkthimin aty brenda? Jo, ajo ishte për të kultivuar çik edhe nivelin si thosh, e lexuesve, edhe të njerëzve që janë me atë neuronin e leximit, që të kuptojnë se çfarë është bota mjekësore. Ne nuk kemi shumë libra të kësaj të këtij që quhet popular science, si quhet. Dhe dëshi se sa do të bënte vlerë në Shqipëri një libër që është bestseller internacional, që është shit 1 milion kopje në botën anglosaksone etj etj, këtë do ta tregoj koha, por duke lexuar, domethënë të vjen mirë që të përkthesh një vepër që nesër pas nesër edhe një student shqiptar, jo i mjekësisë ose student që njerëzit që lexojnë të gjithë të kuptojnë, po prit njerëz se që ka problemi i kulturës përgjithshme, domthonë relacioni, çfarë ndjen mjeku, çfarë ndjen relacioni me pacientin, çfarë janë disa smundje që sot takohen dhe ato situatat njerëzore. Edhe të kuptosh që mjeku edhe ai nuk është një gjendje, nuk është një qenie që e pagabueshme, edhe ai ka drejtën e gabimit si gjithë tjerët, pavarësisht se në fund fundit është ai që epson është pacienti. Ka jetën. Po pra, e qartë, edhe ajo do në harm këtu është që një nga një maksim latine, primum non nocere. Edhe kë, nërsa këtë të këtë i dyti, këtë rëfimet është më filozofik, sepse pregatit njerëzit që të kuptojnë qarë vjen në fund të jetës tyre dhe si është raporti me vdekjen, që sot shumë njerëz kanë natyrisht duke qenë sidomos ato edhe në pjesën e jotë jo religjioze, se religjionit bën që të kesh më tepër frikë, për atë që do ta mendoj, është më i paqet për atë ku po shkon, po gjithsesi e bën më të frikshëm në pjesën që jeton. Dhe ky e trajton me atë agnosticizmin e tij. Më i ftohtë. Më i ftohtë normalisht. Natyrisht, edhe një njerëz që njeh neuroshkencat, një njerëz kështu vulgar, shkujtur, normalisht nuk është njëri. Duke qenë se jemi në muajin dhjetor, në muajin e festave, festoni më shumë Krishtlindjet apo vitin e ri? Të shikë kapi temë bukur shumë. Tani, unë nga i mate kam ditë që një stërgjyshja jonë ishte katolike. Do të thënë, ai që ishte në të parët e qytetit këtu, e kishte rëmby. Ishte e mbesa e Priftit. Që ishte famulltarit, se nuk ka pas kështu kish, famulli ka pas Tirana, Angelina. Kështu që, do të thonë, kemi damar katolikë. Kështu që e bëjmë edhe respektin e Krishtlindjeve. Të ndjerë, do më thonë, me këte, pavarësisht ka ajo. Dhe, natyrisht, që atmosfera e vitit të ri është një atmosferë festive për të gjithë. Ajo është si për të gjithë njerëzit, është njerëzore, do të më qenë humble. E festoni në shtëpi? Në shtëpi. Të gjithë edhe bajzat? Me fëmijët. Me fëmijët? Besoj ata gëzojnë më tepër tani, ëh, dhe ka tjetër atmosferë me praninë e tyre. Po, ai të shirë është dhënë shumë edhe ajo e dhuratës, se ka hyrë si festë tregtare. Sa do pyesja ka menduar gjyshi për dhuratat e vitit të ri? Po, qartë, unë nuk jam shumë që, nuk i ja shumë, mundohem t'jap në atë që ti çoj, t'ja çoj si thosh në një gjë që ti ngecin mendje që ti jetë kështu, jo nga këto që si janë mushtësh, kam vëmë me lojë. Një dhuratë që keni bërë juve nipit apo mbesës, dua të kuptoj pak të imagjinatat e çfarë pëlqen juve që dhuroni. Nuk shkoj kështu mbas atë, nga herë dhe i pys. Çfarë do të sjell? Më mirë që kuptoj. Edhe e kanë kërku vet për shkakun. Ka thënë Spider-Man, edhe bukurin po të bëj Spider-Man. Atë që do ti. Atë që do ti. Po vet çfarë do kishe dëshirë? Tashi, unë ato që ruj mundohem sa të vinë atë të librit. Aty, por e kuptohen që është ajo dëshira ime, por është dëshira ime, por nuk është kënd vizioni i tyre. Dhe ato është më mirë t'i kesh që t'i qosh vetë aty në librari, dhe për fatë mirë kjo këtu që është ka Adrioni këtu dhe mund t'i qosh, dhe t'a shofin ku do ngeci. Edhe aty t'i blesh, e është gjëja më e mirë. A ka sende orendi me vlerë që juve i keni të trashëguar dhe nga familja dhe që do i dhurosh apo ja ke dhuruar
vajzave, apo nipit mbesës, diçka që ka qenë shumë e vlerë, shumë e shtrenjtë, një dhuratë që i përket familjes dhe ke zgjedhur ta dhurosh. Unazat. Cilën? Unazat e nënës time dhe të babait. Kujt ja ke dhuruar? Po, këtyre, domthonë vajzës edhe atyre që kanë këta i promesë si spozi, një thoni dhe një. Bashkëshorë. Që thonë atyre që shumë. Se ato me një pjesë të këtyre, me thonë drejten se i kanë humbë, një pjesë që kanë qenë bijut, që i thoshin, i kanë dhënë atyre për të shpëtu nga burgjet nga këta. Ato pak që arritë të tjutit të rashëgonit? Një, dy, kaqë. Dy, nga që di që në një situatë është dhënë një grusht me bijuteri për të shpëtu një, ose për një transferim. Kanë funksionu ku do këta, edhe në historitë e këtyne e brejve këshu kanë funksionu, ata që i kanë në shumë. Që korruptoheshin, pa, në çdo sistem ka, do më dhënë. Por që të korruptosh, korruptosh me jetën me vdekin? Jo, flasë, do më dhënë edhe sistemi bënde kompromisat e veta. Për që bënde, e që që i të mërte të fustën në burgë dhe të ose tjep të dënimin me vdekin, dhe që të shpëtojshë nga dënimin me vdekin, u s'kishtë anë materiale që e mendojshë të. A ta mund të bëjmë një mbyllje të emisionit me një përqafim, me një përmembesa, mund na i prezantosh pak? Ato pa tjetër, ato dhe është knajsi, po të shkët i marë. Po. Presim.